Radio 1 sjell për ju Historinë në Vargje nga Hafiz Ali Korça. Ngasje e grave të Misirit, Zelian për të hedhur Jusuf në burg dhe dëgjimi i saj kundër atij. Si e pan që si undezi u këputh në keq nga mezi. Për djallën e bukur tërë, lakuriqi natës bërë, Zelihas, zuni flasin, me të rema e nagasin, e më qëron, o ditë prerë, të nëzi jeta, të bësterë, se mishi në helt të piqesh, kotë sa dhe të përpiqesh, sa u munduam ne tërë, e bëm gjuhën gjelpërë, nuk i shpohet do të piqiri, s'në ndriti fare qiriri, gjithë, më një mëndje jemi, na vjen keq, ja ku të themi. Ti i qunin në burg pa hedhur, mëndjen se ke për të mbledhur. Hekur i panzehur s'rihet, pa vojtur e mira s'dihet. Dhane, dhane, gënyen, mëndjen gjersa janë gëthyen. Thandofta mund të pendohet, ca kohësi të mundohet. I tha Azizit një natë, ajo mënd shkurtër e lesh gjatë. Sy e faqe mas më mbeti, qesh me mua gjithë qyteti. Të rëthon gra e burë, gjoja Jusufin e zura. Burë, them me mënd e mija ta largojmë nga shtëpia. Na, a ju dorën ta shtjerë, mbi zonjën që e ka blerë, dhe bota si ta shohin, çfarë është do ta njohin. Nga goje botës shpëtojmë, nderë prap e fitojmë. Azizi fort u gëzua, kjo më pëlqen, tha, dhe mua. Ty në dorë, ta kam lënë, bëj që të duash, nuk në zjerë zënë. Si i tha kështu i shoqi, Jusufit krabën ja hoqi. Mblidh mëndë, se mjaft u lodha, se tani në burg të hodha. Ytë zot, më la në dorë, po mbush kokën o i gjorë, do të flesh atje mbi gurë, që veshë rëzbathur, edhe urtë. Hapi gojën, zut i flas, me të mirë Zelihas, po ajo u ashpërsua, edhe fort keq u zëmërua. Petkat e mira ja që veshi, i veshi stroma prej leshi. Thiri njerëzit e muar, i hodhën klyqe në duar. Hekurat në zvergja hodhën, një gomar të zgjebur zgjodhën. E muarn, e hip në prap, pa këpuc dhe pa kap. Mas lan vënd pa shëtitur, njerëzit duke thëritur. Gjdo njeri që është i ndyrë të shok të pasqyr, kytë zotë, i liki doli, punën gjerë këtu e soli. Por bota me vete thon, nuk në besohet për zon. Nuk në i merë mëndja kur të jeti këtil skur. Ky nga qeli kërëzur, s'ka me leq të djelzur. Nga ky nuk vjen punë e lig, në qafe pasta jo shtrik. Gjithë qenë pas i ran, e shpun në burg e lan. Por sa hyri ky nga dera, u bë një parajs skatera. Prej mbretit të bukuris, u qel zemra e njerëzis. Zelihaja u pendua, shpirti saj likështu rëndua, i qoj fjal burgëtarit, të nëzirë nga buze varit, hekurat, t'ja zgjidh një tërë, t'ja apë një odë të gjërë, t'a laj dhe t'a ndëroj, shiltë të butë t'i shtëroj. Jusufi me të shkujdesur, nga zonjat që kishte ndezur, si parajs i duket burgu, na të ditë falet murgu. Lavdëron zonë e vërtet, që shpëtoj shpejt nga rëketë.